Egla Ceno përjashtua nga shtëpia e Big Brother VIP ditën e djeshme me zarf të zi, pas përplasjeve me moderatorin Meriton Mjekiqi, ku i derdhi këtij të fundit verë në kokë. Pas daljes së saj nga shtëpia, u ngritën pikpyetje mbi vendodhjen e aktores, ndërsa në faqen e Big Brother VIP është publikuar një video e saj e mbyllur brenda një dhome me mure të bardha. Egla Ceno, me sa duket, është e izoluar në një ambient tjetër të shtëpisë së famshme dhe ky mund të jetë një reng për banorët e tjerë.